dëmja ashia të rëbë këzohut për ashtin e festave. Po e ti shok, gjë këtu tani, do numin e kozit, apo do shpin e kozit, që s'po t'kutoj o shtrit. Ura, mi, am shi numin e kozit, ti ma shoj dhe okej, u kry. O shok, unë të qoj dhe numrin, dhe shpin, dhe derën e shpis, dhe pjestar që ka branda. O shok, ue, na mune më shesh numrin. Unë të më shko të shpia, ti thot numrin. Arse nuk i di hapat e mija ti. Ore, Altina, aman se kam një muj me këto mua bete i hap s'ke bërë, dresh po i kërë. O vla, ti duhet vesh vet kamikaza tjerë, mi të regu shqiptarve si a shiro. Pse bu kërvesh e shështu? A do me shku me ti kërvesh të në rëpë dujën, qëtash? Po ti gërdish ka i drop të miti, po unë ti shkardhej ka i drop të turë. Po ti shkardhej të në rëpë, bro, se s'ke i po burni, se të stej kushenës tonë e ke përdhënu në Francë, si të kanë fët në burë, e ka të nëtësu kushena ju. Mje pra të shimë, mas pas e ku ti bëni se ku në kushinë të atë ki gjujtë pushko plak. Që e ma ka bërë bërë gjëshëm? Pa mje pra të shimë. Pra, po ka marrë haku në rëpë dhe të mi. Më të kam thonë, mërë me të mjërë kozaku, se kishin bërë lek, ishe bërë një i ti bërë prepsi pjellë nane. Po ti a shi të në rëpë të shbi se grunë në kundre kujko. Ti edhe me asistencë sociale me karteleve nuk po gjo shteti ta jep dënimi gjysë për gjysë. Jetën e ke mazi se onë meri hekër, kamra dhe këputja i qi motrët. Kur ishte dusha, e kam pas men, kaloshin shpen, dy granata më dorë, e kur t'nik i katrori me hek nisin, e në mja u shu, gromë dhe marva mja u ras në kalasht. Putja zemë, se më rëpë shpje gjysë për gjysë ta le shteti.